Artur Roshi ashtu? Mund ta marrë fjalën? Zoti kryetar, zonja dhe zotrinj deputet. Ky projekt ligj shtyn afatin e integrimit të investimeve të huaja në vendin ton për një vit. Bëhet kjo sepse qeveria është lodhur nga ngarkesa e pushtetit dhe nuk pati kohë të merret me të përgjatë këtij viti që shkoi. Nga ana tjetër tregon se qeveria nuk i kanë refene investimet e huaja. Dhe ky qëndrim i qeverisë ka bërë që jo vetëm të mos kemi investimet huaja, por edhe të zhduken ato që kanë qenë. Të gjithë mbaj mend që një investitor i huaj i iku me këmbë të thyra. Kjo është klima pro biznes që qeveria ka ngritur. Që ai që vjen të investojë ose duhet të jetë i marrë ose duhet dorëzohet ke qeveria si plat shkryshfeti. Disa nga vendet e perëndimit donator për dëmtimet e tërmetit nuk denjuan të japin qeverisë lek në kesh, sepse nuk kanë besim se qeveria i çon ato në destinacionin e duhur. Duhet një ligj që të ridimensionohet në mënyrë konceptuale nga ky që është sot për të bërë një atraksion për investimet e huaja. Këtë ju nuk e bëni dot, sepse ju urreni biznesin. Sepse filozofia e smajtës ka lindur që në embrion si e kundërta e pronës, e kundërta e paras që rrjedh prej biznesit. Ngritja e komisionit për të hetuar një ushtri që ka vepruar në një territor administrativ tjetër nga ky hyni, edhe pse është pjesë e një ditkomb, është e pavlerë. Në kohën e këtyre ngjarjeve, Kosova ishte një shtet i paformuar ende. Dhe në qoftë se ju ngrini pretendimin se ushtria qlirimtare ka vepruar në Kukës, atëherë përgjegjëse duhet jetë qeveria e kohës, të asaj kohë në Shqipëri, e cila është qeveria Majko. Dhe ky komision duhet filloj nga hetimi i qeverisë tuaj dhe me dëshmitë e funksionarëve të kohës dhe të shtetit shqiptar, të asaj kohë. Unë kam besim që UÇK-ja ka qenë pozitat e një lufte shqirimtare të drejtë, të një lufte ku ju nuk mund të apërdoni politikisht për qëllime tuaja elektorale dhe aqë më pak të hidhni shashka për kasetat humbura e shtëpit verdha. Gdhjet perëndia pa darkë kur ju akuzoni për goditje mbas shpine. Nëse ky komision do përdoret për luftë politike të brëndshme, thjesht do t'jetë një veprim i ulët, që nuk do prodhoj atë që ju prisni, po do prodhoj të kundërtën e asaj që prisni. Ndërkombëtarët ashtu siç e ndihmuan Kosovën dhe UÇK-n në misionin e tyre për lirinë dhe pavarësinë, ashtu do të jetë në krah të krerëve të UÇK-s edhe në Hagë. Jemi të gjithë të bindur se drejta e tyre do kolaudohet në Hagë, sepse Haga nuk është një gjykatë siç kundër ju keni konceptin, pra që është në diktatin e dikujt. Unë do t'isha kundër këtij komisioni edhe nëse ai shigjetën do ta drejtonte drejt jush. Ju faleminderit.